Kush është kryetari i Partisë Demokratike, Reldar? Kryetari i Partisë Demokratike. Se kjo është këtë situata, unë mendoj që aktualisht është zoti Jali Bie. Për hirë zvërtetës. Unë e kuptoj, e presë më të tutën. Më bëjtë qeshur, jo, jo. Më bëjtë qeshur, jo, jo. Më qeshur, atë qëfar të rëgohë. Jo, jo, po jo, se po presë më tutën. Do shta që dhe ti vetë nuk e beson që është në kelejda të dreja. Jo, jo, unë e besoj, unë e besoj sinqerisht këtë gjë. E besoj, po po prisë jam batutën e Gledisit, se po e shqipja me birësyrën. Do shta vetë nuk e beson vetë. Ja, ja, dhe gja, ti me realisë. Unë është i komanduar dhe ai e pretendon atë. Pa i dhe ndjen, dhe ndjen, e ndjen të aje kishtë... Dhe situatën Partia Demokratike, Partia Demokratike është bërë një situatë shumë problematike. Sot ne do të flisnim për zgjedhjet lokale, sepse të gjithë vëmendjen, të gjithë opozitarizmin ose pjesën më të madhe ku opozita duhet të ngrihej, e mori rritë me një.